qika jam çdo dit po çotui rit. Sa herë për shafoj ti era jotem knas, për shpirtin tem edhe lati e ilas. E mendoj çdo dit je derës tuj moj i bi, kur të martohesh ka do të bëj se di. Shkruaj për ty me duan ca lipla, për karakteritetin tënd, për sinceritetin tënd, për vlerat që ke, si vajza e imja e më shumë vlera. Andaj, edhe pse u bën 4 vite të plota që nuk kemi mund të shihemi, dorë Zoti që të 18 vjetori yt të jetë me më shumë surpriza në jetë. Jetosh edhe 100 vite pranë familjes dhe farefisit tënd. Me shumë dashuri të urën momi ti të lindjen e dashura ime dhe e shtrejta ime. Blerta, shumë urime të përzemërta ke edhe nga dy vëllezërit Euron dhe Agnore nga Suedia e Largët. Pashtë të ti të dhe disa fërë. Ah, moj drite hon, u dhe marë se di që shka me thon. Qika e babës drita jem, o shpirti jem. A e din o shpirti vogël je arsy e jetës tem. Qika e babës drita jem, o syni jem. Sot i me ty s'bukuroj jetën tem, o jetën tem.